Në kuadrë të ciklit me bisedat me drejtuesit e institucioneve kulturore, muzikore në vend, po vazhdoj me një bised për të mbledhur zhvillimet brenda vitit 2015 me duke folur pra për institucionin më të lartë muzikor në Kosovë. Këtë vit Filharmonia e Kosovës ka kremtuar edhe një dekadë gjysmë që nga themelimi dhe ka pasur aktivitetet shumë të cilat vlenë të përmendën në këtë bisedë të sotshme. Dhe për këtë institucion do të na flas drejtuesi, drejtori i Filharmonisë së Kosovës, zoti Bakija Shari. Mirëserdhë. Mirëserdhë, faleminderit. E thash që 15 vjetorin e keni shënuar si vjet dhe keni pasur një koncert me 24 nëntor, në nder koncert festiv, pra në nder 15 vjetor të themelimit. Për kirtë, këti jubileu do doja që na flisni pak pikërisht për punën prej një dekade gjysmë të Filharmonisë. Po shiqoni, muajin e kaluar ne vërtet realizuam një koncert që pak zuam si festiv dhe më të i për ka qenë një koncert të quim ceremonial, ndërsa koncertin artistik për shënimin e 15 vjetorit e patëm realizu në mars të këti viti me një vepër madhështore të kompozitorit Carl Jenkins tituluar Mesh për Paqe. Bile me atë rast në atë eveniment të rëndësishëm ku Filharmonia dëshiroj të shënoj në mënyrë artistike, jo vetëm protokolare, ishte edhe vetë autori prezent Carl Jenkins që erdhë enkas nga Londra këtu dhe një herazi është shpërbly me një medalje të meritës e veçant që jep presidenca, konkretisht presidentja Tefeti Jaga. Kështu që ajo për ne ka qenë që në fillim të këti viti, pra në tre mujërën e parë, ndërsa ta një realizuam koncertin temi festiv, ma shumë ceremonial, edhe pse edhe kjo koncert ishte i stërmbushur me aktivitet muzikor, u prezentua kori Filharmonisë, fillimisht me një program me veprat e kompozitorve kosovar, me dirigent Rafet Rudin, dhe më pas edhe orkesa simfonike, pra njësia tjetër i Filharmonisë, me dirigent Arber Dhomin, me qërast u interpretuan tri vepra të kompozitorve pashtu kosovar, bile dy jubilantve, Vincenz Gjinin dhe Kris Lekën me 80 vjetorin e lindjes e tyre dhe një kompozitori generatës më të re, Trimur Dhomi. Kështu që këto dy evenimente gjatë të viti në një aspekt rumbullaksuan atë mozaikun e shënimit formal të 15 vjetorit Filharmonisë. Si të qoftë, aktualisht jemi në finalizim të monografis për herë të parë që do të bëton Filharmonia Kosovës me rasin e 15 vjetorit dhe është interesante që për publikun e gjërë të theksojmë që ky numër për 15 vitesh është një numër i rastësishëm dhe nuk përkon me realitetin e shënimit të një përvjetorit të muzikës artistike në Kosovë. Ne kemi hasë në shënime gjatë hullumtimit tonë, bashkarish një ekipë është duke punuar në këtë monografi, që praktikisht në asjel para një dileme të shënojmë 15 vjetorin, apo 62 vjetorin e themelimit të orkestrës simfonike. Me që në vitin 1953, pra në Kosovë ka filluar së funksionuar një orkestrë fillimisht e vogël, kamertale në kuadër të ishë radio televizionit të Radio Prishtinës aktualisht, i cili pastaj ka pas ato sfidat, dhe më thonë, ndërprerit e punës, rivazhdimet, si të qoftë për herë të dytë, mënyrë institucionale është themelun vitin 1974 në kuadër të ishë pra radio televizionit të Prishtinës, ku ka qenë si duket edhe obligative në atë kohë që të gjitha radio televizionit e kohës në ishë Jugoslavitik të kenë orkesën simfonike. Bile, në vitin 1980, orkesën simfonike ka bashkantit edhe kori profesional,
që të dyja kanë funksionu deri në mbyllën e dhunshme në vitin 1990, pikrish me 5 korrik, bilo në personalisht kom qenë aty kur kanë ardhë njësit speciale të regjimit serb që kanë hyrë me dhunë në objektin e radio-televizionit dhe kanë ndërprerë edhe transmitimin, por edhe ishim pikrish duke u përgatitur për incizimin e operës Dars Marbleshe të kompozitorit Ravdhomi. Pra, për 10 vite pastaj, nga vitin 90 dhe në vitin 2000, pra ka qenë ajo heshtja njohur kulturore dhe ndërprerja punës së institucioneve ku kanë qenë bartës shqiptarët, e dim atë kohë. Vitin 99 vjen qlirimi, naturisht pas muajve të parë, në fillim të, më mirë themi, në pranverë të vitit 2000, fillon iniciativa me disa instrumentistë të ish orkestrës. Andaj unë edhe përmenda këtë 62 vjetor, më thonë, ne konsiderojmë rifillim, vazhdimësi dhe jo vetëm 15 vjetor, aqë sa e shënojmë me këtë emërtim. Pra, fillon një entuziazm pas lufte në krye me edhe mjaft të rol të veçantë disa muzicientëve tanë, posa që rritë Bahri Qeles, pastaj zonja Edi Shukriu, ka qenë në atë kohë një farë, më thoi za ministre kulturës në kuadrë të institucioneve, si që qëshin të përkoshmeve qeverisise apo të unmikut. Ka qenë një përfaqësuesi lartë që ka udhëheq një zotëri Gonzalo, si di nga Amerika Latine, dikon në atë kohë, bile edhe vetë kom qenë pjesë e ati grupi me shumë muzicientë të tjerë dhe është parësyshme dhe mështemi dhe domosdoshme që të vazhdohet atë me punë, sepse nuk ka qenë themelim nga fillimi. Pikrisht njerëzit që kanë qenë antarë, kanë qenë edhe nismëtarë që të vazhdojnë puna e orkestrës. Nuk janë të shpeshta realisht rastet kur institucionet apo mekanizma, çfarë do qofshin që rikrijon pas luftës së fundit në Kosovë, në fakt japin merita edhe atyre institucioneve të para luftës në vend. Po, siç ka një tendencë për të thënë se gjithçka u bë tani. Jo, absolutisht ne dëshirojmë, bile kjo është shumë e rëndësishme, sepse kjo ka reperkusione të mëdha në, dhe më thonë, vlerësimin se çka ka Kosova, dhe nëse ne e themi që shënojmë 15 vjetorin e filharmonisë, këndë automatikisht nënkuptojnë 15 vjetorin e muzikës artistike në Kosovë. E me herës pas ka pasë. Po, qka absolutisht nuk është e vërtet, dhe ne dëshirojmë të kryojmë, dhe më thonë, pak sa dhe histori, dhe më thonë, autentike, që ne jemi vazhdimësi e një, në më thonë, levizje të themi institucionale që ka egzistu në qysh në Kosovën e para luftës, dhe tashmë me emërtimin e ri filharmonie, cila, dhe më thonë, është edhe normale, ka në përshtetit tjera, që përshamull në Shqipëri e kemi, nuk ka filharmoni, po ka orkestrë e radio-televizionit shqiptar, si kurse që ka qenë më parë orkestra e simfonike radio-televizionit të Prishtines, që ka qenë e Kosovës, në aktualisht, e dim që pas viteve 90 kanë ndryshuar mërtimet, kështu që edhe këtu është po arsyshme, bile vitin 2000, kur është edhe de facto themelu kjo filharmonie sotit që po shënojmë këtë 15 vjetor, ky term ka qenë shumë, themi, futurist, apo pak sa pretencios, me që kanë qenë vetëm 13 instrumentistët, par, ka qenë një ansambl harkor në fillim. Po, sot i keni, nëse zgabaj, 70 instrumentist. Po, shiqoni, tash këtu ka vlerësime të ndryshme, por, si të qoftë, numri i orkestrantëve është rritë shumë. Ne tash mund të flasim për një orkestër vërtet edhe 70 antarë, edhe pse ne nuk jemi ende komplet, por shumë larë nga fillimet me ata 13 që ka njës. Aktualisht, ne jemi dikon të mbrendshëm që në sistem të pagave një filharmoni ofër 20, plus i kemi edhe një 15-16 të tjerë që janë kosovarë, por që kanë vende pune primare tjetër kundë, që bëmi 55,
dhe atë numrin tjetër duhet ende ta varësisht prej projekteve të hozojmë ende nga Shqipëria dhe Maqedonia. Sidoqoftë, zhvillimi në këto 15 vite ka qenë shumë dinamik, duke u bazuar gjithmonë në ato fillimet modeste, me kushte jashtëzakonisht të vështira, me mungesë kuadri, mirë po entuziazmi dhe motivimi i madh i atyre instrumentistëve, dhe më thonë, nuk është shu asniherë, gjithmonë kërkesat kanë qenë evidente dhe gradualisht edhe Kosova si shtet është konsolidu. Për shembull, në vitin 2003 kemi një lëvizje të dukshme institucionale kur menaxhimenti i atëhershëm në krye me drejtorin akademik Rauf Dhomin vendosë që në kuadrët të filharmonisë të themeloj korin e operas, i cilja dhe sot pra është prezent. Unë së mund të imaginoj sot, për shambull në këto kushte që farë jemi sot, të bëjmë një kërkes dhe t'i hapëm për shambull 20 vendet punës. Ajo ka qenë një arritur e madhe e ati menaxhmenti, sa do që ajo ka qenë si njësën për themelimin e operas. Naturisht në majë disa shfaqe operistike edhe skenike edhe koncertale, mirë po si duket ka qenë një parakoshum ajo dëshirë për operë. Ti mund të edhe të interpretosh, e ne edhe sot mund të interpretojmë aty këtu. Nuk është qështja e veprës si të tilë. Po janë mirë të rregullt. Por ne nuk kemi hapësirë, ne nuk kemi... Natyrisht problemet e salave, atë ambjenteve janë të mirë të vazhdueshme, po me gjithë atë... Me gjithë këtë vazhdimësi, me gjithë numrin e vogël të njerëzve, realisht edhe Filharmonia Kosovës, krahas edhe Baletit Kosovës, kur diskutohet në tavolinat të ndryshme për institucionet sukseshme, jënë këto të dyja që përmenden shumë shme për kundër problemeve, kushteve jo të mira për punë, hapsirave të papërshtatshme në cilat veprojnë, sjelljen ngjarje kulturore në vend. Edhe si vjetë kini pasur mjaft aktivitete. Po, ne tashmë jemi në fund të këti viti dhe po e shohim bilansin që kemi mbi 20 koncerte, duke mos logaritur edhe prezentime që ka pas Filharmonia, unë po e numëroj vetëm koncertet artistike e të Orkestrës Simfonike dhe Kolit të Filharmonisë, që janë koncerte kryesisht me përmbajtje premier, me vepra premier për herë të parë, kështë edhe veçanti e Filharmonisë, që jo vetëm që këto vepra premier janë për publikun që ndëgjojnë, dhe më thonë live, si që themi, në koncerte, por këto janë premier edhe për vetë stafin, edhe për vetë instrumentistët dhe koristët. Shumë rallë në ndodhë që ne të përsërisim diçka që kemi luajtur ndoshta para 4 apo 5 viteve. Aq jemi një, dhe më thonë, institucion në zhvillim, sa që nuk kemi kohë për repriza. Shpesh bile edhe na kritikojnë, por natyrisht që reprizat sigurisht dhe të vinë, që kanë edhe institucionet për rreth nesh. Unë e di, për shembull, Filharmonia Maqedone, me cilin, më thonë, edhe bashkëpunojmë, natyrisht, ata kanë shënu 70 vjetorin. Ne tash po flasim për një 15 vjetor aktual kohëve të fundit, dhe natyrisht në 70 vitet të gjitha praktikisht veprat që mund të luajnë, ato kalojnë një herë në për atë sitën, si temi, e prezentimit publik. Ne jemi ende natyrisht në zhvillim dhe ka shumë ende vepra premier të cilat në presin, do me thonë që të interpretojmë, andë e kjo është edhe atraktiviteti i këti institucioni. Natyrisht që këto 15 vite ka pas zhvillim shumë më të hofshëm në ngritjen e cilësis të dy ansambleve tona, pra orkesës dhe korit, se sa ngritje të cilësis mbështetjes cilën ka nevoj Filharmonia. Naturisht, nga viti 2008, nga shpallja pavarësis, filon, mund të themi një etapë më dinamike e zhvillimit, si që dhjetë edhe vetë, shpallja pavarësis është bo praktikisht pas parlamentit, vetë një ngjarje kulturore ka qenë atë ditë Filharmonia Kosovës dhe mbahet mendë, bili edhe nga në ndërkombëtarët, diplomacia, krejtë që ka qenë mënyra më e mire mundshme e festimit
dinjitos, pra me kulturë, me një institucion. Andaj edhe ky moment ka ndiku dukshëm që Ministria Kulturës ta kthej vëmendjen më shumë nga filharmonia, ka pas rritje të vazhdueshme të buxhetit, e nuk mund ta themi, edhe pse ne gjithmonë kërkojmë dy fishin e asaj që ka na jipët, besoj që pas 15 viteve tash, filharmonia edhe më herët, po sa që ishë nga ta shetutje, mendoj që duhet të kaloj një fasë tre dinamike, të kemi më shumë koncerte se që kemi. Unë mendoj që është obligim nga në institucioneve për të përkrahur dhe në bugjet institucioneve të këtila, sepse në fundit ju nuk keni një ambient ku të punoni lirëshëm në bazë të kriterave që të caktohen nga puna që bëni. Si që unë mendoj që sa i përket aspektit profesional, sa i përket pra punës së njerëzve që janë të kyqër në orkestrë simfonike dhe në korin profesional të Filharmonisë së Kosovës, është bërë një punë shumë më madhe. Dhe më thonë, ne kemi arrit me i qudit edhe ndërkombëtarët, me programet tona, ne funksionojmë pa kurrë problemi, ne mund të mbajmë koncerte si me njërin, si me një të tjerë ansambël, apo qoftë edhe bashkë, kudo qoftë në Evropë. Pra nuk kemi ne problemin që nuk jemi të pjekur artistikisht dhe profesionalisht. Problemi që ndranë të mbështetja e cila duhet të kaloj në një tjetër, të më thonë, gradacion të ketë, në një tjetër nivel. Këtu, posa qërisht, dëtoja një problem shumë i madhë që po ndikon dukshëm në dopsimin, nëse mund të them kështu, apo nga dalsimin e motivimit të instrumentizve dhe korizve që do të thotë me fjallë që tërë paga, e cila është jashtë zakonisht e ullë, unë shumë vjen keq që duhet të flasë ndoshta edhe me shifra, ku paga mesatare, më themi, ju mesatare, po e shumicës është që aty dikon pak mbi 300 euro, nuk e mbrin 400 as pak, kori ka 308 euro. Konsiderojnë elita e muzikës në Kosovë. Ju lutem, kjo në bën punën shumë shtirë, menagjmentin, vetë drejtorin, këshilin drejtus, filharmonis, institucion shumë i rëndësishëm i cili për kujdeset për mbarvajtjen e punës së filharmonis, dhe naturisht kjo është një kafshat që ne nuk mund të kapërdim vetë, por këtu duhet një shtytje dhe një vendosmëri shumë e madhe që besoj që jo vetëm instrumentistët korisët, jo vetëm muzikantët profesionist në filharmoni, po i gjithë spektri që financohet, do me thonë, i artistëve që financohet nga Ministra e Kulturës, duhet të kaloj një tjetër nivel, një tjetër vlerësim, pasi që kjo nuk mund të shkoj në pa fund që një instrumentist apo korist pas dekadash studimi, përkushtimi, për punë profesionale të merë të ki fundit të kryu edhe jo vetëm shkullimin themelor, po edhe magistraturën e gjitha to dhe doktoratura, më themi edhe të përfundojnë në një vend pune që ka emër dhe, si që thate edhe në fillim, është institucioni më lartë muzikor në vend dhe të përfundoj me një vlerësim financiar atë që të vogël që shpesh ndodhë. Kemi naturisht konkretisht njerës të cilët kanë studiu në Gjermani, në Evropë, që kanë investu me 10.000 euro për vite me radhë, e ato nuk mund të kthejnë as deri në penzion me këtë ritëm, me këtë pagesë. Në tërsa problemi tjetër që në lidhet pashtu me mbështetje, ka të bëj me dy qështje, që jënë në një aspekt të ndërlidhra me njëra tjetërën. Mas pari, kaluan 15 vite dhe Filharmonia Kosovës nuk ka objekt të vetin. Ne vuajmë, ne aktualisht jemi në një ndërtes të stërvjetruar në prënësi të komunës e Prishtinës, që me gjithatë unë gjithmonë shvizej rasim të falendrej që edhe aty jemi, me që jemi pa qira dhe pagujme të nëshpenzimet që ne i bëjmë aty, por me prej viti 2003, kur ka kalua 2004 aty dikun filharmonia në këtë objekt, dhe më fare, dhe më thonë, rritja, dhe shtë të them, e filharmonis,
e korit orkestrës krejt e ka bët pamundur më punën në atë hapësirë. Kur kemi për shembull koncerte vokalo instrumentale aty bën 120. Ekstremisht e vogël. Ajo është e vogël për kvartete, kvintete, për diçka kamertale, po jo për diçka orkestrale, e lemo vokalo instrumentale, besoni që dhe dritaret me i hap edhe nuk ka oksigjen mjaftueshëm. Pra mungon objekti vetanak. Me, dhe më thonë, këtë infrastrukturën që i duhet që e kanë gjitha, dhe më thonë, institucionet e, si motra në rajone, më s'flasim për në Evropë, dhe natyrisht, ajo, më madhur janë bi gjitha mungon sala koncertale, ku ne edhe e prezentojmë... Dhe tishtë me gjitha të një talje triumfale para publikut, dinjitose... Dhe kjo është shumë e dhimshme që ne edhe pas 15 vitesh, koncertet tona i mbajmë në mëshirë dhe pa mëshirë të termineve të salës e kuqe ku shpesh në ka ndodhë edhe nësa edhe 7-8 mujë ose një vit për para i kemi rezervu terminit, ka hyja të një panajerë që ka pagu mirë dhe vetëm kanë lajmru me telefon zotit drejtor na vjen keq, por koncerti s'mund të mbahet. Kështu që jemi detyruar shpesh edhe me gjithë alternativa. Natyrisht kemi gjetë në bështetje të katedralja në Nëna Terezë dhe kisha katolike Shëndou, ku për shkak edhe të akustikës shpesh i majmë edhe me dëshirë koncertet, posa që është ato vokale të korit, me qenë se kërkohet një akustikë më specifike, por me gjithat, ajo qka është dëshpruse edhe nëse dhe sot fillon ajo me ndërtu, një dim që nuk mund të ndërtohet me një shkop magjikë, dhe të ndërtohet brenda natës, edhe nëse sot vëhet bërë themeli, ajo zotë një edhe s'paku t'i katedrite. Drejtor, ju lutëm, dikush po të nëtonë të kontrolloj, po më duket në telefon se a jemi live apo jo, vetëm t'a fikni telefonin. Unë e fikur e kam kështu, por... Në regull, si do që tja dikush të nëtonë të kontrolloj, a jemi drejt për drejt. A, po? Po, drejt për drejt jemi. Dhe, drejtor, edhe për 2 minutat e tjerë, sa kemi ko për të bisedë, doja që për kundër këtyre problemeve që u përmendin, janë të shumëta, folëm edhe për aktivitetet të ndryshme që keni pasur, por u përmendin edhe nevojat për huazim të instrumentistëve nga jashtë. Cila do të ishte mundësia që të nxirrën kuadrat të reja në vend dhe duke pasur edhe shkollat të muzikës edhe fakultetin e muzikës në kuadrat të UP-s, atëherë apo nxjerrin instrumentist dhe muzikantë që nevojitin edhe për filharmoninë? Por, shiqoni, shumë mirë e thatë, ne kemi këtu, shpeshe që ima Akademia Muzikës, pra Fakulteti Arteve, Dega Artit Muzikor dhe i krejt stafi vendor që ne kemi aktualisht të punësuar në filharmoni, vjen pikrisht nga kjo institucion, sepse është edhe e logjikshme nëse shiqohet vertikalia edukimit muzikor profesional nga shkolla filore apo e ulë, si kemi quajt e mesme dhe natyrisht edhe fakulteti. Problemi është që në këto institucione mungojnë kuadro pedagogjik të për instrumentet të caktuara. Ato mund të veprojnë edhe kanë vepru vazhdimisht, dhe më thonë, edhe në bilen kohën prej vitit 90-2000, kur në për shpia private është mësu, nuk është ndalë asë akademia, dhe më thonë, ka vazhdu punën. Mirë po, neve në mungojnë ende dhe kësat e kësaj dite pedagog të instrumenteve të caktura që në vendorë. Dhe natërshë Akademia Muzikës apo Fakulteti Arteve kanë angazhu kohë pas kohë, mirë po jo me atë ritmin që të më thonë është zhvillu filharmonia. Andaj, me gjithat, ne sot në 15 vjetor mund të them lirish kemi arë në 90%. Na duhet edhe një 10% që nuk është me gjithat shumë dhe qoftë edhe me një angazhim veçanta e mund ajo kohë e kompletimin të mund të shkurtohet dukë shumë, por qoftë edhe me inercion mund të qyshe dhe kanë dohë shpesh, ose ka instrumentisë që kanë jenë shkollu jashtë vendit në për shtetit evropiane dhe pastaj naturisht jenë këthy në vend lindje, në këthy këtu në Kosovë dhe me njerë e gjenë vendin. Me njerë, filharmonia është shpesh, kam thonë, një vend i rallë
institucion që ka ofron bendit lira të punës, sepse ne përndryshet do t'i hazojmë, si stati dhe ju, nga filharmonia apo orkestrat si motra kështu në Shqipëri dhe në Macedoni. Bëtë fjallë për disa instrumente specifike si që në oboa, fagoti, kryesisht ndoshta pak edhe ndo një kontrabas, violoncello, sa do që e thash që shumë jemi afër kompletimit dhe shumë shpejt nuk do të kemë nevoj për hoazim të instrumentistëve. Uroj që vitin e ardhshëm thuhet që nuk kemi nevoj absolutisht për hoazim dhe unë të falenderoj shumë që erdhe zotia Shari. Uroj që të flasim për akoma më tepër suksese, ndonëse edhe këtë vit ka pasur mjaft. Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit edhe juve që na mbështetni vazhdimisht Radio Televizioni Listeni, jam shpesh këtu në këto emisione dhe edhe shfrytëzoj rastin edhe ju falenderoj edhe dëshiroj çdo të mirë. Faleminderit shumë.